Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ba'd. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, e falenderojmë Allahun, Zotin, krijuesin e botrave. Mirësitë, bekimet dhe mëshira e Tij qoftë mbi dashurin e Tij dhe dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e Kiametit. Allahu xhalla xhelalu lutemi duke thënë: O Allahu Zot, na dhuro dije dobishme, na mundso vepra të mira, e sa të jemi gjallë, o Allah, na furnizo me furnizim të pastër dhe halal. O Allahu Zot, na mëso atë që na bën dobi, e na bëj dobi me atë që na mëson, e na shto Zot diturinë, devotshmërinë dhe urtësinë. O Allahu Zot, në një me të vërtetën dhe na bëj pasues të vërtetës mbasi ta njohim atë, dhe në një me të kotën të pavërtetën e na largo prej saj mbasi ta njohim. O Allahu Zot, bëj dijen që ne marrim dhe japim argument për ne, jo argument kundra nesh, dëshmi për ne, jo dëshmi kundra nesh, ndërmjetësim për ne ditën e Kiametit. Amin. Atëherë po fillojmë inshallah taala me pyetjet të cilat janë të rezervuara, e nëse vëllezërit apo motrat kanë pyetje drejt për drejt mund t'i bëjnë pa merak. Atëherë thot, çfarë gjykimi ka thirrja e ezanit me CD? Dhe a duhet përsëritur ezanin në këto raste apo jo? Ezani është thirrja e përmendur nga Zoti në Kur'an se وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا. Kur ju muslimanët e bëni thirrjen për në namaz, ata, jo besimtarët, tallen. Kështu që thirrja për namaz quhet ezan. Fjala ezan është me kuptimin e njoftimit, si kuptim etimologjik, ndërsa në kuptimin terminologjik thirrja që bëhet me rastin e hyrjes së kohës së namazit. Normalisht që ezani nuk është sqaruar në Kur'an. Dhe i bie personi i cili thotë unë jam kuranist, të jetë mohues i këtij ajeti kuranor. Zoti thotë, dhe kur ju bëni thirrjen për në namaz, thirrjen për në namaz, cila është thirrja për në namaz? Ezani, ku sqarohet? Në hadithet e transmetuara te Buhariu, që i ka përmbledh Buhariu, nuk i ka shkruajtur Buhariu, thjesht i ka përmbledhur Muslimi, Tirmidhiu, Nesaiu, Ibn Majah, Ahmed ibn Hanbeli në Musnedin e tij, Behaqiu e kështu me radhë, të gjithë përmbledhësit e haditheve në enciklopeditë e hadithit të njohura dhe të pranuara nga muslimanët e gjithë botës. Atëherë thirrja për namaz është ezani. Thirrja për namaz është sqaruar në hadith, dhe ai që e lexon këtë ajet kuranor dhe nuk pranon ezanin është mohues i kujt? Mohues i ajetit kuranor. Okej, s'është momenti këto për të ndalë. Vim tek thirrja e ezanit me CD. Më herët ka qenë thirrja e ezanit me kaset. Veshin kaset Abdul Basit Abdul Samed, ose Minshawin, ose Husariun, ose Tablawiun, emrat vjetër, po të papërsëritshëm në leximin e Kuranit, dhe këta kanë pas edhe kaseta me ezan edhe i veshin në xhamia. Thuti që ka ardhur Abdul Basit Abdul Samed me thirr ezanin nga bota tjetër. A lejohet një gjë e tillë? Mendimi më i saktë është që nuk lejohet, sepse ezani duhet thirr nga njëri i cili është i gjallë, prezent. Po ja për shembull, ky nuk e ka zërin e bukur, s'ka problem. Zgjidhet njeriu që ka zërin më të bukur dhe e thret ezanin. Po s'kemi ne për shembull në fshatin tonë ose në qytetin tonë, s'ka gjë, e thret njëri nga muslimanët, nuk ka problem. Dhe nuk është kush që ta thrasi me ezan që tremi lagjen, e thret pa ato përland. Nuk është kush pa ta thrasi me ato përland që tremi lagjen, po e thret thjesht Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. E thret ezanin deri në fund. Pse? Sepse thirrja e ezanit është adhurim. Në momentin që i thirret nëpërmjet kasetës apo nëpërmjet CD-s, ka humb adhurimin. Idha hadaratis salatu falyu'adhin ahadukum. Pejgamberi sa më bëri një kurs 2 javësh, një grupi djelmoshash. I mësoi fen për 2 javë. Kur e pa tha se na kishte marr malli për shtëpia familjet tona, na dha leje të ikim. Dhe na tha: kur të vi koha e namazit, ta thrasi ezanin njëri për jush. Maro historia. Pra ezanin në një qytet, në një fshat, në një katun, në një lagje, në një qytez, në një komunë, do ta thrasi një njëri për jush. Nëse nuk ka njerëz më zë të bukur, që zëri i tyre është wow, sa bukur e thirri, nuk ka problem. E thret dikush me një zë të thjeshtë. E rëndësishme është që adhurimi i Zotit bëhet. Për këtë arsye, shumica e dietarëve të Islamit, masi kanë dalë këto muhabetet të kasetave, apo tani të CD-ve, apo të Bluetooth-it që mund të bëhen, etj, thonë që s'bën. Sepse kështu ne pezullojmë një adhurim dhe shfuqizojmë një nga rregullat dhe ligjet e Islamit. Pastaj pejgamberi sa më thotë, kur të thot muezini Allahu Akbar, Allahu Akbar, ju duhet thoni, kur thot muezini kështu, ju duhet thoni, kur thot muezini kështu, ju duhet thoni kështu. Në këtë rast nuk është duke thonë muezini, kush është duke thonë kaseta, kush është duke thonë kompjuteri, kush është duke thonë celulari. Për këtë arsye nuk bën. Edhe nëse nuk ka njerëz më zë të bukur. Po mirë, nëse ne jemi në një vend ku s'na pyet kush. Para kësaj dua të them që këta njerëz duhen denoncuar dhe këto xhamia duhen denoncuar. Nëse ka përgjegjës të Islamit në atë vend siç janë Mishtinit apo Meshihatët apo Bashkësitë Islame apo Mishtinit, këta xhami duhen denoncuar. Sepse me të vërtetë po bëhet një shkelje. E nëse e prorët e te i kalojnë këtë gjë, thonë s'ka problem, pasi mund të kenë marrë një mendim që lejohet, për shembull. Atëherë ne kemi dalë nga obligimi dhe detyra. Dhe s'kemi pse ta përsërisim prap ezanin në xhami. Shkove në xhami dhe është thirr ezanin me kaset apo me CD. A duhet me përsërit prap? Jo. Për 2 arsye. E para se shkakton përçarje dhe fitne dhe rrëmuj dhe llafe, akuza kundër akuza. Edhe e dyta gjë, ti nuk je i ngarkuar për këtë punë, është dikush tjetër i ngarkuar. Mbaroj historia jote. Por thjesht i jep mendimin tatë dhe këshillën tate, nëse dëgohet. Nëse nuk dëgohet, khaliha alallah, leja Zotit këtë punë. Po mirë, nëse unë jam në shtëpi për shembull apo jam në punë, atëherë është çështje tjetër. E thret ezanin vet. E thret ezanin vet në shtëpi, në punë, në zyrë, e kudo që ti jesh, e thret ezanin vet. Vim tek pyetja e dytë. Sot thot kishim një fatkeqësi familjare, na ka ndruar jetë gjyshi dhe gjatë ceremonisë mortore në vendin ku rrinte xhenazja gjetëm një far kungulli. A mund të më thuash se çfarë do thotë kjo dhe çfarë mund të bëjmë? Asgjë. S'ka asgjë për të shqetësuar. Ka qenë në njëri aty që pa hajde fara kungulli, një nga farat ka rënë në tokë. Ka rrëshqit fara, ka ra poshtë arkivolit, kështu që stresi zero se s'ka asgjë. A ruhen lidhset e këmbës së gojës së të vdekurit mbasi e nxjerrim atë nga shtëpia. Çfarë bëhet me si thon kësaj që lidhet? Ë? Çenë ke ju. Kalaja atje dhe bëhet çenë kalaja. Si thon kësaj dialekt tjetër ka? Si rripit që lidhet fytyra të vdekurit.
Çerm. Çerm Malushnjës. Ka mendim tjetër? Lidhse, po I themi ne. Lidhse e fytyrës. Okej. Edhe lidhsja e komëve, edhe gishtat e 10 komës ja lidhin. Aty që mos t'i rinë komët hallakatura, po ja lidhin. Çfarë bëhet? Hiqen dhe merren nga një njeri I shtëpisë, I familjes. Ky njeriu I shtëpisë I familjes, këto I djeg ose I gropos diku etj. Kujdes që këto të dyja mos bin durët e dashakeqësve, sepse nëpërmjet tyre bëhen magjira. Kini kujdes. I jepen njërit prej familjarëve, djalit, vajzës, dikujt që është I familjes, gruas, dhekurit, ose vllajt, ose dikujt që është aty, sepse përdoren shumë nga magjistarët, Zoti I shkatroft e I poshtroft. Dhe bëjnë dëm për njerëzit. Përfitoj nga rasti, them se janë përhapur tani disa faqe, në për Facebook, në për Instagram, në për TikTok, bëjmë magjira të bardha për të pajtuar, për të rregulluar, për këto janë të gjitha kufër. Dhe nëse njeriu I aplikon del nga feja. Nuk ka në Islam magji të bardhë. Në Islam magjia është e gjithë e zezë. Nuk ka në Islam magji të lejuar, çdo lloj magjie të nxjerr prej feje. Prandaj është një çështje për cilën deri më sot nuk di që të ketë diskutim të dietarëve të Islamit. Nuk bën as për kuriozitet me pa më u fut se si bëhet e çfarë bëjnë, nuk lejohet. Prandaj duhet me pas kujdes të madh. E di që nuk jemi në Ramazan dhe mund duket pyetje e çuditshme, por unë desha të pyes, thot, syfyri kur duhet hahet normalisht? Për shembull, në 2:20 mëngjesit apo për shembull orën 11:30 ose 12 që mos zgjohem më vonë 2 mëngjesit. Pra, pyetja është, nëse koha e syfyrit është për shembull le themi në orën 2:30 mëngjes, për shembull, se nuk e di se nga është personi që ka bërë pyetjen. A mund të hajmë thot për shembull në orën 11 ose në 12 që mos çohemi më në orën 2:30 për syfyr? S'ka problem, fetarisht lejohet. Sepse nuk është kusht, as detyr, as farz, as vajib me uçu për syfyr. Është sunet. Gjë e mirë, e pëlqyeshme, shenjë e mirë, bereqet, marsi, bekim, etj. Po jo vajib, jo detyr. Kështu që, sidomos në ato vende ku janë afër kohët, edhe kanë problem për shembull, po të çohen edhe I herë ku dëgjon etj, atëherë s'ka problem. Nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. Nëse vërtetohet se një vepër është sunne, pra traditë profetike, e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si për shembull tekbiret e transferimit. Si për shembull tekbiret e transferimit. Cilat janë tekbiret e transferimit? Tekbiri që bëhet kur je në këmbë për të rënë në ruku, dhe tekbiri që bëhet kur je në ruku për të çuar në këmbë, dhe tekbiri që bëhet nga qiyami I rukus kur shkon në sejdë. Të gjitha këto tekbire që lidhin rekatet apo ruknet quhen tekbiratul intiqal. Tekbirat el intiqal. Tekbiret e transferimit, ti transferohesh nga një situatë në një situatë. Këto janë vajib në mendimin e një mëdhebi, dhe ky është mendimi më I saktë inshallah taala, po ka një mendim tjetër në mëdhebe që thotë këto tekbire janë sunet. Iku kjo. Ngritja e duarve është sunet në mendimin më të saktë, po ka dhe mendim tjetër që thotë nuk ngrihen duart. Okej. Thot, duke qenë se unë besoj se është sunet, dhe unë dua të ruaj këtë sunet, mirë po në vendin ku jetoj, nuk bëhet ky sunet dhe konsiderojnë bërjen e këtij suneti si përçarje, dhe fillojnë dhe akuzojnë për fenë dhe për besimin tim. Si veprohet në një rast të tillë? A ka ndonjë transmetim? Po.
Në rastet e tilla kur veprimi një syneti mund të çojë në përçarje, mund të çojë në humbjen e vllazërisë, mund të çojë në akuzë dhe kundër akuzë dhe harxhim energjie, në këtë rast nuk zbatohet ky synet. Argumenti. Allahu xhalla xhelaluhu e urdhëron pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që të ndjekë fenë e pastër të kujt? Ibrahimit alayhi salatu wasalam. Feja e pastër e Ibrahimit alayhi salatu wasalam e kishte qabën më të madhe se ç'është tani. Dhe e kishte me dy dyer, njëra nga lindja dhe tjetra nga perëndimi, dhe njerëzit futeshin mena në qabë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam para se me ndru jetë i drejtohet Aishës radhiyallahu anha dhe i thotë: "Laula an qaumuki hadithi ahdin bil Islam, la hadamtu al-Ka'bata wa la banaytuha ala qawaidi Ibrahim." Frika dhe meraku se njerëzit janë të rinë fenë e Zotit, se unë do ta kisha shembur Ka'ben dhe do ta ndërtoja në themelet e Ibrahimit alayhi salatu wassalam. Pejgamberi sa nuk e boni këtë punë, përse? Sepse njerëzit ishin të ri në fe. Nuk e imagjinonte njëri që kishte pranuar Islamin para ai viti që profeti i fundit i vej kazmën Ka'bes, nuk e suportonte dot. Ka'be për ata ishte paprekshme. Pejgamberi sa shenjtërimin e Ka'bes e morën në konsiderat dhe për të mos e humbur shenjtërimin e Ka'bes nga zemrat e njerëzve se preku Ka'ben. Unë besoj se nuk ka argument më të fortë, më të fuqishëm, më të mirë, më interesant sa ky argument. Për këtë arsye fetvaja e ulemave dhe dietarëve është kjo që unë thash. Nëse është një synet që mund bëhet sebeb për përçarje, mund bëhet sebeb për urrëtie, për akuza kundër akuza, harxhim energjie me njëri tjetrin etj, atëherë thotë mos e bëj këtë synet. Avash, ndoshta lehtësohen punët, njerëzit lexojnë, studiojnë etj. Dhe për gjëra interesante është se kam gjetë ndër fetvat në këtë tekstualitet të Ibn Taymiyes, Zoti e mëshiroft, i cili thotë mos i zbatoni synetet në raste të tilla. Synetet që mund shkaktojnë përçarje, mos i zbato, sepse vllazëria, dashuria, ruajtja e rreshtave, ruajtja e unitetit është shumë më e rëndësishme se sa ruajtja e një syneti. E njëjta gjë vlen edhe për synetin e niqabit. Syneti i niqabit është një synet që se mohon vetëm se ndonjë xahil ignorant. Po kur vënia e niqabit nga ana e motrave tona mund të çojë në dëmtimin e tyre apo në dëmtimin e imazhit, njerëzit fillojnë tallën, lozin e ku dëgjon etj. Dhe jep kjo pasoja dhe dëme, atëherë këshillohet që mos zbatohet ky synet, por të ruhet imazhi i Islamit i pastër dhe daveti të ruhet nga akuzat që mund t'i vinë për shkak të ruajtjes apo bërjes së këtij syneti, dhe kjo vlen për të gjitha. Dhe kjo vlen për të gjitha. Një X hoxh e kam nitu thonë që nëse adoptojmë një fëmijë kemi bën një nga gjunahet e mëdha, dhe sa ai person që ka adoptuar një fëmijë nuk do ta ndjej erën e xhenetit asnjëherë. Desha me ditë, a është e vërtet kjo apo jo? Sepse kemi një familjar në rrethin ton të gjakut që e ka bërë një gjë të tillë dhe janë të friguar nga dënimi i Zotit për shkak të kësaj që ka thënë ky hoxha. Faktikisht unë nuk kam qejf pyetjet që thonë është pyet një hoxh dhe ka thënë. Përderisa është pyet një hoxh, rri me atë që ka thënë ai hoxha. E rëndësishme, çështja e adoptimit ka dy momente. Momenti i parë kur ai adoptohet pa i treguar asgjë. Pa i treguar të vërtetën e origjinës të tij, pa i treguar të vërtetën si qëndron me të etj. E dyta, kur bëhet adoptimi dhe nuk i përmbahen adoptuesit rregullave të shariatit. Në këto dy raste adoptimi bëhet haram. Po s'ka lidhje me xhehenemin, djegje kaq vite, miliona vite, s'ka lidhje, është haram si veprim. Kaq.
Është problem kur futet hoxha më thellë, xhenem, kaq shekuj, kaq vite etj etj. Nëse adoptimi bëhet për nevoja dhe i tregohet fëmijës së vërteta, ne ty të kemi marrë me fatrof. A dini çfarë është befatrofi? Jo ti, se ti je moshe vjetër. Shtëpia e fëmijës. I kanë pas thonë befatrof. Ne të kemi marrë ty tek shtëpia e fëmijës, ti je me këta prindër, ne të kemi marrë për shembull se ishe jetim. Ne të kemi marrë se s'kishim fëmijë dhe të morëm ty për fëmijë, etj dhe i sqarohet e vërteta. Nëse i sqarohet e vërteta, dhe i përmbahen rregullave të shariatit, se ky është i huaj, që do të thotë nuk e ka trashëgimin si fëmia. Ky mund të marrë me testament trashëgimi, po nuk mund të marrë trashëgimi si fëmijë gjaku, biologjik. Etj, pra nëse i përmbahen, cili ishte e para tham, nëse i tregohet e vërteta për gjenezën e tij, pra për origjinën e tij biologjike, dhe i përmbahet kjo familje që e ka marrë këtë fëmijë rregullave të besimit islam, absolutisht adoptimin në këtë rastin e dytë është halal, i lejuar dhe ka sevap dhe shpërblim. Për shembull, jepet një hapësirë me marr fëmijë nga Gaza me i rrit ne muslimanët, me adoptu. S'ke ligj tjetër si të marrësh vetëm se përpjet adoptimit. Lejohet apo s'lejohet? Lejohet, s'ka asnjë problemi. Ju tregohet origjinën si e keni, ku e keni, edhe rrit fëmijët e muslimanëve, çfarë problemi ka? Dikush ka ndru jetë, edhe babai dhe nëna dhe ka lënë fëmijë jetim. Gjyshi dhe gjyshi janë vjetër, të mëdhenj nuk i rrisin dot, ku dëgjojnë etj, s'ka institucione të besueshme që mund të kujdesen për këto fëmijë. Lejohet me adoptu këto fëmijë? Lejohet. Por ju tregohet e vërteta dhe rregullave duhet me qëndru fiks, siç thot shariati. Kështu që nuk ndahet kjo punë kështu. Po jo, xhehenem, xhenet, po puna është, ka nevojë për të sqaruar. Nëse është kështu, lejohet, nëse është kjo tjetra, ndalohet dhe mbaroj historia. Motra ime para 2 ditë është smurë rënd dhe ka rënë për tokë, pastaj ka mbet pa vetdije, i ka parë disa melaqe duke i thënë, ti s'ke jetë më, ti ke dek. Duke e thirrur, kjo është mundu të flasi, por vetëm ka gjëmu, ju lutem jepni përgjigje, motra është gjallë. Do të thotë që s'ka dek, është gjallë motra, nuk ka dek. S'kan qenë me lajka ato, po kanë qenë shejtan, kanë dash me e trem. Se ti kishin thonë ato ke dek, e në diq, do të thoshim që kanë qenë me lek, me gjithmen. Po ku ta merreshin vesh ne që i thanë me lek, po të kishe dek motra, po ku ta merreshin vesh ne që i thanë ato me lek, ti ke dek. Kështu që s'kan qenë me lek, po kanë qenë shejtan. Kanë kaluar aty drejt, kanë thonë po lozi me shik. Si e komentoni këtë fjalë të Imam Ebu Hanifes? Ajde, bismillah, Ebu Hanife është nga 4 imamët të mëdhej dhe nuk ka musliman mbi sipërfaqen e tokës që mos ta dojë. Alejke bil athari wa tariqati salaf wa iyyaka wa kullu muhdathatin fa innaha bid'atun. Përmbaju argumentit dhe rrugës të parëve tanë, ruhu nga çdo sajes në fe dhe në besim, sepse konsiderohet bidat. Këtë fjalë ka përmend me çmë kujtohet prej El-Harawiu në librin e tij Dhammul Kalam wa Ahlihi. Është një libër që Dhammul Kalam wa Ahlihi, domethënë qortimi i kelamistëve. Kelamistët janë ata të cilët bëjnë gjykatës në argumentat e fesë logjikën dhe arsyen. Çfarë përputhet me logjikën dhe arsyen thonë e pranojmë dhe çfarë bien ndesh me logjikën dhe arsyen e interpretojnë. Dhe ulemat e hershëm, duke nis nga 4 imamët e mëdhenj, po edhe ata që kanë ardhur më vonë, kanë tërhequr vërejtjen nga kjo lloj metodike në kuptimin e fesë. Dhe ndër këta imam të mëdhenj është Imam Ebu Hanife, i cili ka thënë Alejke bil athari wa tariqati salaf. Përmbaju argumentit gjurmës, ether gjurmës, dhe rrugës së të parëve tanë. Përmbaju argumentit
dhe gjurmës të parëve tanë, dhe ruhu nga sajesat në fe. Shif sa bukur ka thënë, sajesat në fe, jo sajesat në dynja, në fe, në adhurime, në format e adhurime, në mënyrat e adhurimeve, në kohët e adhurimeve dhe tjerë. Sepse çdo sajes në fe konsiderohet bidat. Po bidati ku e ka venin? Në zerë xhenem. Pra kështë një fjalë e bukur e Imam Ebu Hanifës. Ka dhe fjalë tjera të bukura Imam Ebu Hanifës për kelamistët. Imam Shafi'i u thot, unë gjykimi im për kelamistët është që të lidhen si për gomerve dhe të shëtiten në përfshatëra dhe qytete dhe të goditen me gur dhe me shapka. Sepse në momentin që ti e merr argument dhe thu prit, sepse po të themi kështu, po ta pranojmë argumentin, do të thotë se kush je ti që gjykon argumentin? Argumenti pranohet dhe nuk diskutohet. Besohet dhe nuk interpretohet. Sidomos kur bëhet fjalë për cilësitë e Allahut, ose kur bëhet fjalë për gajbiatet, për çështje që kanë bënë me botën tjetër apo me botën, domethënë jashtë asaj që njeriu ka mundësi perceptojë. Ky është kuptimi, pra, që njeriu duhet të eci me argument dhe njeriu nuk duhet shpiki në fenë e Zotit diçka që nuk e kemi transmetuar ose nga libri i Zotit, ose nga suneti i saktë i pejgamberit sa ose nga rruga e të parëve tanë. Rruga e të parëve tanë. Dhe kjo rruga e të parëve tanë nuk është, si me thënë, monopol i dikujt që na e sqaron. Si kuptohet se kjo punë është rruga e të parëve, shihen të gjitha qëndrimet e tyre dhe në bazë të analizës ecet. Në bazë të përfundimit ecet dhe nuk mund të merret një fjalë e dikujt nga të parët tanë si argument, nëse ka dikush tjetër që ka thonë diçka ndryshe. Pra, transmetimet nga të parët tanë në disa llojesh. Ka transmetime unanime. Të gjithë të parët tonë kanë thonë një fjali për një çështje. Maro historisë, lejohet me diskutu, bëhet diskutove, ke probleme. Për shembull, thotë kunna wattabi'una mutawafiruna naqulu anna Allaha ala arshihi ba'inun min khalqihi. Ne dhe të gjithë tabiinët ishim me një fjalë se Zoti Allah është mbi arsh, i shkëputur nga krijesat e tij, i ndarë nga krijesat e tij. Kunna wattabi'un ijma'. Pra i ka folë për veten e tij dhe për gjithë selefët, për gjithë tabiinët. Jo dikush thotë është Zoti është gjithanej. Allahu thotë është për veten e tij në Kur'an që është mbi arsh. Pejgamberi sa sem thotë mbi arsh. Të parët tanë ixhmai mbi arsh, dhe vjen dikush thotë jo se po them mbi arsh do të thotë se. Dhe fillon interpretimin. Po mirë vëlla, këtë fjalën tatë do të thotë se. Allahu nuk e dinte që do me seruti? Pejgamberi alayhis salam nuk e dinte që do ta seroshti? Të parët tanë nuk e dinin që do ta seroshti? Dhe këtu fillon pastaj muhabeti, gjërat e tjerë e tjerë. Jam një vëlla nga Amerika dhe desha me të pyet, unë e fal vitrin mbas namazit të yatsit dhe zgjohem në pjesën e tretë natës, pra 1/3 fundit natës, për të fal namaz natë. A duhet ta fal prap vitrin apo jo? Në këto raste, kur njeriu zgjohet 1/3 e fundit natës, është mirë që mos ta fali vitrin në fillim. Ka hadith sakt i cili thotë, kush çohet natën vonë, mos ta fali vitrin. Dhe kush mendon se nuk çohet, ta fali vitrin. Po mirë, nëse ndodh që unë kam menduar se do të çohem në fund të natës, nuk e fala vitrin. S'mdoli gjumi, derisa hyni sabahu. Ka një hadith që thotë, kush ka ndërmend me fal namaz natë dhe nuk çohet për shkak të gjumit, Allahu ja jep sevapin sikur e ka falat namaz natë, edhe pse ai ka flet gjumë. Ndërsa gjumin e ka sadaka nga Zoti, i ka thonë Allahu sadaka. Pra nga njeti i tij varet nga njeti i tij. A ka pas njetin me ushtu natën? Allahu nuk ja humb njetin. Ja jep shpërblimin sikur është çu, ndërsa gjumi dhurat. Dhe fal vitrin çift në kohën e paraditës. Sa e ka pas traditën që falte namaz natë, për shembull, 8 namaz natë plus 3 vitrin, 11. Në kohën e duhas fal 12 rakat me njetin e asaj natës. Po mirë,
Nëse e fali vitrin fillim të natës, se kishte frikë se ishte i lotë, se s'do të çohet në fund të natës, dhe u çu në fund të natës. Atëherë themi në këtë rast nuk e përsërit më vitrin. Po çfarë bëj? Fal dyshe. Po mirë, ka një hadith që thot namazi i fundit duhet të jetë vitri, kur është puna me zgjedhje dhe me dëshirë. Kur është puna jashtë zgjedhjes dhe dëshirës, ka tolerancë. Qartë? Po mirë, e fali namazin e vitrit në fillim të natës, sepse mendoj se nuk do të çohej, dhe pastaj u çua, tha me fal, dyshe. Ka më vitër ky? S'ka vitër. Ka një mendim që thotë e fal dhe i rekat në fillim fare, dhe vitri para gjumit i kthehet në çift. Por ky është mendimi i dobët në mendimin më të saktë. Pse? Se s'ka argument tillë në shariat që ti të falsh një namaz mas një namazi e të bashkohen namazet. Se ekziston kjo gjë, kështu që bie poshtë. Atëherë nëse është me zgjedhjen e personit, siç është rasti i këtij vllajt nga Amerika, themi nuk bën që ta falësh vitrin fillim të natës. Nëse ti je i sigurt që çohesh në fund të natës. Thot për kërkoja një hoxh për rukje dhe më dhan numrin e njërit, mirë po më thanë që ai kërkon të dhënat personale, si emrin e nënës. Më duk diçka e çuditshme sepse disa më kanë thënë që ke mësysh e ke nevojë për rukje, po s'di ku të gjej një hoxh të mirë. Çeka se i jordanezi, që të thajte 5 mishen, të thajte pitën ai jordanezi, i nonës teologe. Ai jordanezi e kishte 5, po të kapte pamenje. Po të kapte në gjumë, të kapshe 7, 8, ka pas raste që ka morë 10 vjeçë për i rukje. Dhe të keqen lala. Po t'i bëshe ti i qik numra, ta qojte 4. Po t'i bëshe i qik më shumë numra, ta qojte 3. Si që ishte ky rast i fundi që nëzorëm në që ishte 2.000, origjina e pazarit është 5.000. Po e kanë thonë të skemi ku digjon e tjere dhe e uli nëna teologe bashkë me jordanezin e uli në 2.000. Ky hoxha thot kërkojte në emrin e nonës. Prej shenjave të magjistarëve është kur kërkon emrin e nonës. Prej shenjave të tyre është thot emrin e pse emrin e nonës. Çfarë lidhje ka emri i nonës? Kur njëri është i sëmun, shkon ke doktori dhe i bën analizat e kujt, nonës apo të vetat? Kur i merr doktori gjakun një çmuri, i thot si e ka emrin mami jote çon. Vetëm po qenë ai doktor maskara që e pyet për nonën, pacientin. Ç'i duhet ty me nonën pacientit? E njëjta është mjekësia është dhe kjo, shërimi i xhinëve është mjekësi profetike. Momentin që personi që bën rukje kërkon emrin e nonës, i bie atje o të jetë maskara, që po të kërkon emrin e mamit, o të jetë bashkëpunues me xhint. Në të dyja rastet zëherr puna, me qenë maskara që të kërkon emrin e nonës, larg maskarajt. Me qenë bashkëpunues me xhint, daha më keq, sepse ti fut ushtrit mrena kur çohesh ti, çohesh ke ledhijet të khabatu shejtanu min al-mes. Kështu që larg këtyne mashtruzve, maskareve, quajsi dush, sepse nuk ka nevojë në rastin e rukjes që të kërkohen dhënat personale. Dhe rasti i këtij jordanezit, bashkë me atë nënën teologe, kërkojshin edhe fytyrën, kërkojshin edhe foto, sepse ai lexon fytyrën. Kur të shef fytyrën, të lexon fytyrën. Çfarë më bë? Elhamdulillah që ka ditë gjykimi për këta njerëz. Kurse ku të gjej një hoxh mirë, pyet o vëlla, pyet njerëz të besueshëm, ku jeton ti? Pyet. Në çdo vend ka hoxhallar të mirë, drejt, besueshëm, që janë në rrugën e Ahlus Sunetit, pyet. Po që në Tiranë, pyet hoxhallarët e Ahlus Sunetit, po që kudo që ti jesh pyet atje. Kush është për rukje? Filoni, shko aty ku duhet. A është e vërtet që kur kalojmë afër koshave në rrugë, s'duhet përmendim Zotin? Jo, s'është e vërtet. Zoti përmendet në çdo kohë, çdo herë, gjithmonë, dhe s'ka lidhje me koshat. Jam në shkollë dhe orari më pengon që të fal namazet e ikindis dhe akşamit, dhe nuk kam ndonjë vend përshtatshëm për t'u falur. A më jep ndonjë sugjerim që t'i fal gjitha namazet në kohë? Jo, vallai, nuk t'jap dot sugjerim tillë se s'bëhem dot urë mbi zjarrin e xhenemit, kalojsh ti.
të bëhem unë urë mi xhenem që të kalojsh ti, thosh pyeta Ahmetin, më tha, lejohet? Jo, mërë zotni, nuk lejohet. Po çfarë më bë? Gjeje zgjidhjen. Allahu thot në Kur'an, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Kush i friksohet Zotit, do të japi Zoti zgjidhjen. Kush i friksohet Zotit, do të lësojë Allahu punën. Nëse personi me të vërtetë i friksohet Zotit, ka për ta gjetë atje në shkollë, ku është ka për ta gjetë, ministri ka për ta gjetë, në kryeministri ka për ta gjetë, në presidencë ka për ta gjetë kohën, në shkollë ka për ta gjetë kohën, në spital ka për ta gjetë kohën, në gjykat ka për ta gjetë kohën, prokurori ka për ta gjetë kohën, polici ka për ta gjetë kohën, në avion ka për ta gjetë kohën, në traget ka për ta gjetë kohën, në ar ka për ta gjetë kohën, në autobus ka për ta gjetë kohën. Kush i friksohet Zotit, ky është kushti i vetëm. Cili do që me të vërtetë i friksohet Zotit, do t'ja japi Zoti zgjidhjen. Pse? Sa e kanë mend si gjej zgjidhjen, edhe ja çel Zoti. Kurse ky që kërko fetva, do ta gjej i hoxh tjetër avdall, do i thot, dargë do të vlla të gjitha. Si ta kërkosh e gjej sot? E do të mosur, e do të pjekur, e do të skuqur, e do të vajosur, e do me lëng, e do të thatë, i ke gjitha variante. Dhe mirë për atë njëri që bëhet urë xhenemi për tjerët. Thot ai pyeta dhe më tha kështu. Në rregull është, ai ka pyet. Kështu që s'ka zgjidhje, vetëm se mu fal namazin kohë. Mund të jetë rast për jashtimi, po. Ka pas raste që komiton fetva lejohet me i bashku. Provim, operacion, s'ka zgjidhje tjetër, ku dëgjon, ka hapësira, po jo hapësira absolute, jo hapësira përhershme, jo të livadhisësh, jo më vëlla s'ka se ekziston. Kam një fëmijë dhe jam duke pritur, unë kam një fëmijë dhe një jam duke e pritur, mashallah. Mirë po gruaja po më thot nuk du më pas këtij fëmijë tjetër, sepse është trupi im dhe unë vendos për trupin tim. Jo, ju jeni të dy bashkë. Trupin tatë e kishe derisa si e martu. U martove, tani është trupi jot dhe trupi burrit. Është njësoj se kur thot ty burrit gjatë, si është puna, nuk do të bëjmë më marrëdhënie seksuale. Pse? Se harxoj energji, është trupi im. Qa do të thoshe ti burrit, nëse burrit do të thojtë të ty të gjati, kjo është trupi im, nuk do të harxoj më energji. Filla agjëro e gru, Zoti ta lehtësoft. Agjëro ditë natë, se në këtë rast i bjerë me agjëru ditë natë. Jo, po është haku im, edhe këtu është haku jot edhe haku i burrit. Kjo punë nuk zgjidhet kështu, po zgjidhet me normalisht me mirë kuptim. Nëse gruaja është e smur, është e lodhur, ka shqetësime, ka probleme, burri do të marrë në konsiderat. Lindjet e shpeshta e lodhin gruan, është e vërtet. Bëhet një pritje 2 vjet, çfarë problemi ka? Se u prit 2 vjet. Pse s'është kusht me bë fëmijë vit për vit o burr? Pritet i vit, pritet 2 vjet, pritet edhe 3 vjet ndonjëherë, s'ka problem. Çfarë problemi ka? A mos që thot gruaja, jo, kaq, edhe unë s'du më, se di vetë se çfarë bëj, thot burri dakord. Bismillahirrahmanirrahim. Do zbatoj, thot ajetin numër 2 të surës An-Nisa. E filla pastaj qa me lot. Si e mori dytën? E mori pra se ti thu s'bëj më, kam trupin tim. Edhe ai thot atë, unë kam trupin tim. S'ndahet kjo punë, unë kam trupin tim, ti ke trupin tat. Kjo punë ndahet, jemi martu, burrë e gru. Kjo punë ka edhe efekte anësore. Për efekteve anësore të kësaj punë është me sjell 10 fëmijë. Kështu që nuk mund të thosh ja, unë ja kaq. S'ka, se ekziston kjo lloj gjuhe në jetën bashkëtorë. Përveç se nëse ka arsye, po merret konsiderat. Për shkak të nxehtësisë që ka kapur këto kohë, jam duke i falur farzet e drekës vetëm dhe të ikindis. A jam duke bërë mëkat sepse nuk po fal sunetet? Po pse për shembull kur nuk i fal sunetet ftofesh? Çfarë lidhje ka nxehti me mos faljen e suneteve? Unë nuk besoj se ka lidhje. Nuk është se po bën mëkat, s'po del prej feje që s'po fal sunetet, as nuk po bën haram, se sunet do thotë është mirë me i fal. Po mos thuj për nxehtit. Vetëm këtë arsye mos e thuj. S'falem thotë se është nxehtë. Po lau, edhe s'ke nxehtë.
edhe falë sunetet. Mos rri sunetet pa i falë. Punojnë në ndërtimtari dhe shpesh klientët e marrin kredi për të bërë punime. A ka mund haram që punojnë me parat e tyre? Hiç fare, s'ke haram fare. Puno mos e vrit mendjen. Hiç fare, hiç. Ata është puna e tyre, kjo është puna jote. Je të shit ti një shtëpi. Dhe ai thotë gjon do të marr kredi. Ç'po duhet ty? Fal unë s'kam asnjë lloj lidhje në këtë punë. A do të blesh shtëpinë? Po. Bjer lekët lalit? Po. Ec. Si puna ti thotë gjota, unë s'kam lekta me të la borxhin, po konvertoj me mor kredi, tha, me foto të muslimanë në siklet. Këta nuk e ngjej fare, nuk ngjej fare që thu, po mbjer lekët e borxhit. A hyn kredi, a hyn kamat, a hyn riba, a hyn në gojë të ujkut, s'më intereson. Mbjer lekët këtu, ty Zoti ta lehtësoft. Po, ka në një pyetje? Po, ngrije zërin, pa. Shiftani në përgjithësi, domethënë nuk është kusht që të njihet, po ka njerëz që kur futet në një takim, kur futet në një mezhlis, zemrat e njerëzve e pranojnë. Ky është kuptimi. Dhe ka njerëz që kur futet në një mezhlis ngjall neverin tek njerëzit. Edhe tek musliman futet dikush, njerëzit shpirti i tyre në zemra e pranon, nuk ngjall. Dhe ka dikush kur futet në mezhlis fillon të ndihesh keq, edhe pse ai mund të jetë musliman. A kupton? Po në përgjithësi, domethënë kur dikush është besimtar në rrugën e drejtë, në rrugën tamam, ai nuk ngjall në veri. Pavarësisht se nuk e duan të gjithë njerëzit, sepse ka grupe, ka deviacione, ka është normale. Por ne flasim për masën, masa e do. Masa e do. Deviacionet nuk e duan. Shumë themi ne për shembull Sheikh bin Bazi apo Alban. Masat e ehli sunetit në gjithë botën i duan. Ata tjerët nuk i duan. Është normale. Çfarë do të thoshte se nuk është ky njeri prej Imam Buhariun, gjithë ummeti e don. Ka shejtan që nuk i duan. Ka neveri Imam Buhariun, do të thotë që Imam Buhariu nuk është i pranuar. S'ka lidhje. Ebu Hanifja, s'ka musliman, besimi vajzë do që mos ta doj. Ka njerëz që kanë fol keq, shumë keq për Ebu Hanifën. A do të thotë kjo që Ebu Hanifja nuk është dashmi i Zotit? Jo. A kupton? Pra nuk është kusht të jetë kështu, gjithë thonë të njëjtën fjalë për një person. Ama në masa ka njerëz që janë të pranuar. Ka njerëz që kur vjen ai në mezhlis, vetëm se e hieshon mezhlisin, vetëm se i kënaqen. Dhe ka njerëz që kur futet në mezhlis, gjithë mezhlisi bëhet uf buf. E kuptova abi. Mami im është muslimane e thotë shahadetin, por nuk fal namazin dhe pse e din që namazi është obligim, po thotë nuk e bëj dot. Dhe gjithmonë kur therr diçka, therr me bismillah. A futet tek halali ky lloj mishi? Gjithmonë ne kemi thënë që personi që e therr mishin duhet të jetë musliman, ose i krishterë, ose hebre, që mishi quhet halal. Kjo nëna jote që thotë shahadetin, do është muslimane, kështu që mishi i saj është halal, edhe pse s'fal namaz, përderisa nuk e mohon namazin. A po ta mohojte namazin dhe t'i bite hasha, atëherë jo bismillah me thonë përpara, se me therë, pa edhe El Fatihan me kënu, bëhet haram mishi. Kështu që në këtë rast je okay dhe mishi që therët për nënës tatë është halal. A është e lejuar tregtia trading në Forex haram? Si lexohet? Trending Forex është haram, e kemi thonë në këtë prej kohësh. Është një fetva nga fetvat e para që kemi dhënë kur kemi ardhur në Shqipëri në 2002. Edhe i kam net kësaj fetvaje dhe i ri kësaj fetvaje. Ka dhe një lloj Forex islamike që quhen gjasme etj, po prap i njëjti mohabet është. Nuk lejohet. Mendimi më i saktë, më i drejtë dhe unë nuk di mendim të dytë. Më solli një ditë një fetvat njëri Tofik Abdurrazak 78 emra, ai kishte thënë halal. Kush është ky më vëlla? Shif me njoft emrin. S'kishte bir nonë që e njifte. Pra dalin fetva
në internet edhe në rrjetet sociale i thon arab thot ala kejfek, si ta ketë qefi ty, si e deshe ti shok? Halal, ta gjeni fatva halal. Po kjo punë nuk është si ta do qefi, kjo punë është si është argumenti. Si është argumenti, kështu që foreksi me të gjitha dimensionet e tij është haram dhe për këtë ka fetva nga Mujamma al-Fiqhi, Akademia Botërore e Fikut Islam. Marrojnë historia. Tani dalin Tofik edhe Abdulrazak edhe Abdul Haq edhe ku dëgjon Abdul Samet. Po i hirlla shko futi tas lall dhe në vazhdo emisionin për shqiptarët e 70. Në balkonin tim gollubat po bëjnë strofëll. Gollubat besoj se ka për qëllim zogj. Se nuk mund të jetë gjë tjetër kjo golluba që bën strofë edhe në balkon. Kështu që i bie që të jenë zogj, po. Pranverës e bën një pastaj qelën 2 zogj, pra i kanë çel 2 zogj. Shtip prap kanë bën një. Tani më vonë thot, ju ka pëlqyer balkoni sa duket, edhe kanë bën një shtëpi të dytë, një folet të dytë. A është haram thot më aprish stroflën e vezët me i hudh? Se kam 2 fëmijë të vegjël e balkonin më duhet për me terë robat. Po bëj stre poshtë asaj stroflës glupit, si kishte emrin glupit, bëj stre edhe teri rrobat poshtë strehës. Ti mund t'i ndalojsh pa e bon, po jo masi e kanë bon. Pa e bo strehen mund t'i ndalosh, s'ka problem. Ama nëse e kanë bo strehen, gjynaf. Mos u aprish folen. Kështu që Zoti ja lehtësoft teri rrobat në një vend tjetër këtë verën tjetër ose pranë verën tjetër, mos i le fare. Sa të vinë? A boni do të një video për shpjeguar se si merret gusl? Vallai kështu me video se bëjmë dot se. Nuk është ide e keqe. Po vesh nga kërthinza deri ke gjujt edhe me e bon një kështu interesante, ha? Interesante. Nëse ne po e shpjegojmë me fjalë, po video nuk bëjmë dot. Atëherë kur shkojmë me marr gusl, ka 2 forma gusli. Një që fut ujë në gojë dhe në hund, edhe la gjithë trupin dhe quhet që ke marr gusl. Ky është gusli i mjaftueshëm. Dhe kemi një lloj të dytë gusli që është gusli i sunetit. Si merret gusli i sunetit? Futesh në dush, 1 lan auretin, pra pjesën e turshme, 2 merr abdes si abdesi namazit, 3 lan kokën 3 herë me ujë të kulluar, të pastër, 4 lan trupin të djathtën dhe të majtën, 5 nëse është veni balt aty siç ka qenë kohët e mëhershme të hamameve, kur del nga dushi lan dhe komët dhe del jashtë. Nëse është si dushet e sotme që janë pllaka, s'ka nevojë me la komët kur del jashtë. Ky është gusli sunet, që do të thotë, para këtij mund të përdorsh shampo, mund të përdorsh sapun, mund të përdorsh gryrsa, mund të përdorsh fshirsa, mund të përdorsh furça etj. Pastaj fut këtë guslin e sunetit dhe del jashtë, ose e kundërta, bën guslin e sunetit, pastaj fillon me shampo, me sapune, me llake, me ku dëgjon, me të gjitha gjonat dhe pastaj del jashtë. Pra kjo është puna e guslit sipas farzit dhe sunetit. Nëse na del gjak nga mishi i dhëmbëve gjatë abdesit, a prishet abdesi në këtë rast? Sepse gjithmonë, edhe kur marr abdes për herë dytë, prap ndel pak gjak. Jo, s'ka nevojë në mendimin më të saktë dhe më të drejtë të dietarëve që ky lloj gjaku nuk e prish as pak abdesin, kështu që stresi 0. Si jemi me kohën? Inshallah i marrën.
Më duhet nima juaj për të kthyer përgjigje dikujt që më drejtoi këto pyetje. Hajde, bismillah të shohim. Zoti supozohet, thot ky që ka bërë pyetjen, pra qafir i bjerë me qenë, Zoti supozohet që është i plot fuqishëm. Kështu, pikpyetje, po, kështu është. Jo supozohet, po është, Allahu është i plot fuqishëm. Absolut. Atëherë thot, këtu lind pyetja. Përse Zoti na solli në këtë botë kur ai e dinte që në fillim nëse ne do të shkojmë në xhenet apo në xhenem? Themi kjo është ndërhyrje në kompetencat e tjetrit. Pse? La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Zoti nuk pyetet për atë që bën. Or një njeri është duke ecë rrugës. Mund të thosh ti pse ke vesh këtë bluzën kështu? Jo ato pse e në rregull të shoku? E në rregull? Çdo ty se kam veshur për shemb. Apo jo? Më falë zotni, po pse ke ble makinën Benz ti për shemb, nuk e ble Toyota, sa është më e fortë? Thotë ajo shoku. Je në metro apo si në metro? Ti na thu zoti, po kur Zoti e dinte, po pse na je jashtë kompetencave. Allahu është Zot, e bën çfarë të dojë ai. Dhe nuk jep llogari askujt. Allahu xhelalu e solli njeriu në këtë botë për ta vënë në provë, sepse nëse njeriu do shkonte direkt në xhenet apo në xhenem, do të kishte drejt të thoshte o Zot, po më veshën në provë. Allahu e shpërblen dhe dënon njeriu për atë që ai vepron, jo për atë që ka ditë Zoti se ky do të veprojë. Aristëri kaq. Pse nuk ka asnjë provë materiale që ka pasur profet të dërguar për çdo popull? Apo mund të vërtetohet vetëm ekzistenca për hapësira të caktuara gjeografike për profetët e përmendur, të cilët janë dërguar librat përkatës? Tani cila është pyetja? Allahu i ka dërguar profetët në ato popull që kanë qenë zonat ndërlidhëse dhe më të rëndësishme. Për këtë arsye shumica e profetëve këto të fundit kanë ardhur ku? Kanë ardhur pikërisht në zonën e Shamit dhe të Gatisht Arabik. Pse? Se ka qenë nyja e botës. Karvanet, lajmet, çdo gjë kalonte në atë zonë. Pra nëse dikush kalonte aty, merrte vesh që ka profet, ka pejgamber, ka fe, ka besim, ikte në Kinë, ikte në Rusi, ikte në Indi, ikte në Evropë, ikte në Afrikë, merrte lajmin me vete. Merrte lajmin me vete. Kjo është meseleja. Allahu na ka lejuar të martohemi me vajzat e krishtera apo hebreje, e na ka ndaluar që të martohemi me idhujtarët apo ateistët apo agnostikët. Kisha një pyetje. Këta që janë sekte brenda Islamit, a lejohet martesa me to? Po, lejohet. Përdesa janë brenda Islamit, lejohet martesa me to. Kur ndëroi jetë gjyshja të copën që lidhet goja dhe këmba, kur ja hoqën i kishte marrë dikush një afërm i jon, dhe ditën tjetër e mora vesh që i kishte futur në mur të shtëpisë ku jetonte gjyshja. Pastaj ajo erdhi dhe i mori me vete. A është diçka e keqe? Po, shumë e keqe. Shumë e keqe është kjo punë. Kështu që asaj duhet mi thonë kthej mrapsh. Edhe duhet ndjek. Sepse marrja këty në dy gjonave është problem shumë i madh. Nëse dalim nga shtëpia para ditës dhe udhtojmë mbi 80 km që të marrim statusin e udhëtarit dhe kthehemi pas ditën në shtëpi pasi ka kaluar koha e drekës, si duhet i falim namazet? 2-2 apo 4-4? Po ka i problem këtë pyetja, kështu problem le të themi etik, që është kjo që thotë nëse udhtojmë nga shtëpia mbi 80 km që të marrim status, sikur po ik me fitu statusin e udhëtarit më u kthy prap, ka i gjë që shkon këtë pyetja. Po nëse ne po e konsiderojmë gabim ortografik. E rëndësishme nëse njëri udhton dhe fiton statusin e udhëtarit dhe kthehet mas ditën në shtëpi, do t'i falë namazet drekën 4, ikin din 4, edhe pse ka qenë në udhtim. Përderisa erdhi ke veni jot 4-4. Ti ke tolerancën e kujt
bashkimit. Pra nuk është kush kur je udhëtar ti bashkosh patjetër jashtë. Mund t'i bashkosh edhe kur vjen, ama bashkimi duhet të jetë 4-4, jo 2-2 s'ka. Këtu në vendin ton, kur nis të thirrje ezani, thojnë Aziz Allah, Aziz Allah. Se ekziston kjo në fen ton, nuk ekziston kjo as në hadith, as në Kur'an. Konsiderohet për bidateve. Pra kur fillon muezini thot ai me thirrje ezanin, xhamati që janë aty prezant thon Aziz Allah, Aziz Allah. Aziz Allah do thot i plot fuqishëm është Allahu. Okej, si shprehje është e saktë. Pa e thonte këtë shprehje pejgamberi sa kur thirrje ezanin? Jo, mbaroi historia. Kaq, edhe e përgjigjen. Kur jemi duke marrë gusl, a duhet patjetër ta shpërlajmë gojen dhe hundën, apo mund të marrim abdes? Nëse merr abdes i në rregull, nëse shplan vetëm gojen dhe hundën, i në rregull. Ne që jemi pambules, flet një motër, me sa duket në emër të motrave pambules, ka marrë rolin e avokatit. Kur jemi me agjërim, a lejohet të rrim me mëngë shkurtra dhe me xhinse të ngushta? Jo, s'lejohet me islam. As me agjërim, as jashtë agjërimit, as me në agjërimit. S'lejohet në islam që femër muslimane të rrim me mëngë shkurtra apo me xhinse. S'ka lidhje. Agjërimi është në vete, po ky veprimi është haram. S'kam nërmend më u bë urë xhenemi për këto motrat. A lejohet? Jo, nuk lejohet. Ti mund të thosh, a pranohet agjërimi jon? A është i saktë agjërimi jon? Agjërimi është i saktë, po i bien shumë pikët dhe vlerat tek Zoti i gjasisë. Ama si agjërim është i saktë, si agjërim është i saktë. Lotjet për fëmijët kur duhet i bëjmë, në sejdën e fundit apo para selamit? Në të dyja okay. Mund ta bësh në sejdë lutjen për fëmin, mund ta bësh para selamit. Në të dyja je okay. Kam 3 vajze dhe një më ka vdekur në bark para një viti, dua të kem fëmijë, sa të këtë dhënë Allahu, po bëj namaz natë çdo natë që Allah të më dhurojë fëmijë tjetër. A mund të bëj dua edhe në sejdë për këtë gjë? Absolutisht që po, në sejdë para selamit, mes ezanit dhe ikametit, namaz natë, 1/3 e fundit natës, ditën e xhuma, ditën e mërkurë mas ikindije, e këtjerë, mes ezanit mes drekës dhe ikindisë, e tjerë, ke sa dush kohë që janë kohë të volitshme, kur fillon me rashiu, kur ti jesh të bota vafrës qabës, kur ti jesh në majtë Safas, kur ti jesh në majtë Merves, kur ti jesh në Arafat, kur pish ujë zemzemi, kur të bësh në vepër të mirë, shfrytëzo rastin. A pranohet namazi natës në orën 11, po patyni jacia dhe ke fal farzën e jacis, po. A mund nëse jacia hym 12, jo. Pra kushti i namazit natës kush është? Të ketë hy koha dhe të jetë fal farzë i jacis. Çfarë është dita e Kiametit? Dita e Kiametit është dita kur njerëzit do të ringjallen edhe një herë dhe do të dalin përpara Zotit me dhënë llogari. Thot Zoti në Kur'an: "Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin." Atë ditë do të dalin njerëzit në këmbë, do të qëndrojnë në këmbë para Zotit të gjithësisë. Për këtë arsye ka marrë emrin Yawmul Qiyame, dita e Kiametit, dita e qëndrimit gatitu në këmbë para Zotit për të dhënë llogari. Para disa kohësh nga vdek babai dhe ndarku dridh shtëpia poshtë si tërmet. Çfarë kuptimi ka? Asgjë s'ka, thjesht ju ka bëu juve kështu. Se po të kishe ra tërmet, do të kishe thonë televizori atë natë, do të kishe thonë sonte, unë ndjen në tërmet me shkallën kaq Richter. Kështu që ju ka bëu juve dhimbja, sikleti. Edhe ju ka duk si kur ka ra tërmet. Femrat që janë me hijab në prezencë të dhëndrit të qikës, dhëndrit të gocës. Jo dhëndrit vetë, po dhëndrit gocës, pra goca ka martu gocën, dhëndri gocës. Kjo i bie që tjetë gjyshja, apo jo? Kështu i bie që tjetë
gjyshja. Femrat që janë me hijab në prezencë të dhëndrit të çikës, nuk thot dhëndrit vetë, dhëndrit çikës, pra çika ka martu gocën, është dhëndri çikës. Çika para dhëndrit vetë, rri pa hijab. Apo jo? Çika para dhëndrit, rrin pa hijab. Sepse haram martesa, quhet mahrem. Po gjyshja nona nonës e njëjta gjë. Mund të rri pa hijab përpara dhëndrit të gocës. Namazi i natës çfarë ore fillon? Mas yacie deri në sabah. Më del xhaxhai në ëndër dhe më thot çohu nga gjumi dhe mos thli. Shumë kam nuse vllajt që bën magji. S'ka lidhje, pse duhet me bë lidhje? Ai shiqë që zgjoha për namaz. Mashallah, çohu fal namaz natë. Pa nuk është o vlezën, ne kemi thonë dhe herë tjetër kur shohim më ndër dikë, nuk do thotë se është ai robi që ka ardhur me të thonë muhabete. Po Allahu xhelalu ta bjerë imazhin se do më dhon një mesazh të caktuar. Në gjë shumë thotë që shkruhet e hijabi, çfarë është hijabi? Hijabi është mbulesa e muslimanes, që duhet plotësoj disa kritere të caktuar që e kemi përmend qatë pyetje përgjigje javën e kaluar. A është haram me r, jo haram, pa haram. Pirja e duhanit, po, pa dyshim që po, duhani është haram sepse ka më shumë se 7-8 ajete kuranore që flasin për të dhe shumë hadithet pejgamberit alayhi salatu wasalam. Prej ajeteve kuranore është fjala e Zotit, Allahu ndalon çdo gjë që është e keqe. S'ka njëri në botë që thotë duhani është gjë e mirë. Allahu thotë Kur'an mos shpërdoroni parat tuaja. E duhani nuk është diçka që është i dobishëm. Allahu thotë në Kur'an mos vrisni veten, duhani është vetvrasje e ngadalë. Allahu xhelalu thotë mos e jepni parët tuaja njerëzve me ndje lehtë. E jo më ti vetë të bëhesh me ndje lehtë me parën tate. Pejgamberi alayhis salam thotë mos dëmtoni as veten as të tjerët. Dhe hadithi më i bukur dhe më interesant është naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kulli mufattir. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar nga çdo gjë që dëmton shëndetin dhe njeriu krijon bartësi tek ajo. Ky hadith fut duhanin dhe fut çdo gjë tjetër që mund të jetë personalizuar. Që për dikë mund të mos jetë haram, për dikë bëhet haram. A humb vlerën namazi nëse falet ulur për shkaqe të ndryshme? Farzi nuk bën që të falet ulur vetëm nëse ke arsye. Ndërsa suneti ose nafilja, namazet vullnetare ose sunete, nëse falen ulur, humbin gjysmën e vlerës. Janë të sakta, por humbin gjysmën e vlerës, ndërsa farzi nuk bën të falet vetëm se i plot dhe në këmbë.